Po, u shkëput nuk e dëgjova, po, të mund të më përsëri. Jo, cili është mesazhi, domthonë ka kaluar në nivel tjetër, le të themi goditja ruse. Janë raketa interkontinentale. Kjo bombë, kjo raketë është përdorur për herë të parë, pra nuk është përdorur ndonjëherë në kushte lufte, gjithnjë është përdorur vetëm për çështje testimi. Hera e parë që kështu përdoret në kushte lufte dhe është goditur një qendër industriale në Dnjepropetrovsk, nga pika nga ku është lëshuar raketa dhe objektivi kanë qenë diku me 2000 km larg njëra tjetrës. Pra ka përshkruar një distancë prej 2000 km. Është një lloj rakete që thashë që vjen nga atmosfera dhe nuk ka asnjë mundësi për të mbrojtur kundër saj. Pra nuk ka mbrojtje kundërajrore dhe sistem të mbrojtjes kundërajrore për të mbrojtur nga kjo. Të vetëm dy vende të cilat kanë sisteme që mbrojnë nga këtë lloj raketash, pra raketat balistike janë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Rusia, vetëm dy vende në botë që kanë këtë lloj sistemi të mbrojtjes kundërajrore. Po ky lloj sistemi nuk është sistemi transferueshëm. Pra nuk është si puna e raketave të tjera të mbrojtjes kundërajrore që mund ta transferosh mbrojtjen kundërajrore për ndaj këtyre. Dhe nuk hyn te mbrojtja kundërajrore, por quhet mbrojtje balistike. Pra mbrojtja ndaj këtyre. Ukraina nuk poseton gjë të tillë, por edhe të gjitha vendet e tjera të NATO-s, përfshi këtu edhe Bashkimin Evropian, të gjithë nuk posedojnë një mbrojtje nga këtë lloj rakete. Dhe për këtë arsye kjo është përdorur dje nga Rusia për t'i treguar NATO-s në përgjithësi dhe Evropës që shiko, unë mund godas me kapacitete të cilat ju nuk keni mundësi të mbrojeni për saj. Imagjino me shpejtësinë që ka kjo raketë, nga vendi ku lëshohet, nga Rusia deri në Londër i duhet vetëm 15 minuta dhe do të mjaftonte vetëm një raketë e tillë për ta zgjësuar bazat më të mëdha ushtarake që ka Londra, ka 6 baza më të mëdha ushtarake, kjo raketë ka 6 koka dhe këto duke goditur këto baza. Është bërë si kundër përgjigje e veprimit që mori Shtetet Bashkuara të Amerikës për të pajisur Ukrainën me lejen për të përdorur në emër të Ukrainës raketa me rezet gjatë veprimi. Pra, kemi atë që thonë se keni dëgjuar gjithë perëndimin tashmë po thonë që do shkojmë drejt përshkallëzimit për të vajtur në deshkallëzim. Deri më tashti çdo lloj përshkallëzimi që perëndimi ka marrë ndaj luftës në Ukrainë, pra çfarë do lloj armatimi që ka dhënë, në fillim thoshte nuk do t'i japim tanke Abrahams, pastaj edhe ata tanke Abrahams, pastaj thoshte nuk do t'i japim raketa Atakams, pastaj edhe raketa Atakams. Pra çdo lloj përshkallëzimi Rusia është kundër përgjigjur në mënyrë politike. Është hera e parë në këto 3 vjet që Rusia i përgjigjet këtij përshkallëzimi në mënyrë ushtarake dhe përshkallëzimi i përgjigjet në një mënyrë më të lartë, pra në një shkallë më të lartë. Pasi arma që ka përdorur është shumë erme fuqishme dhe nuk ka kapacitet e mbrojtje nga armë. Mesazhi është shumë i qartë në fakt. Po, a disponon Rusia rak bomba të tilla, le të themi? Po, aktualisht në arsenalin e saj, Rusia mund të ketë diku rreth 60 deri 80 raketa të tilla. Për arsye se ka pasur një traktat i cili quhet traktati për ka qenë traktati i forcave nukleare me rreze të ndërmjetme veprimi. Dhe nga ky traktat ndalonte përdorimin e këtyre raketave me rreze të ndërmjetme veprimi, për këtë arsye se janë shumë të rrezikshme, pra nuk të jep kohë dhe mundësi që ti edhe të arrish të ruhesh prej kësaj, pra të shpëtosh në vendin që kjo bie. Por në 2017-ën Trumpi doli nga ky traktat. Sepse ka qenë traktat midis Rusisë dhe Bashkimit të dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po, Trumpi u tërhoq nga ky traktat në vitin 2017. Dhe prej vitit 2017 Rusia filloi prodhimin e këtyre raketave, por në atë kohë prodhonte, si më thën, 4-5 raketa në vit. Ndërsa prej prillit të këtij viti ka filluar prodhimin në seri dhe arrin të prodhoi 5 deri 6 raketa në muaj. Dhe llogaritet që sasia aktuale e tyre gjendje mund të shkojë 60 deri 80 copë. Do të mjaftoni vetëm 10 copë, 4-5 copë të tilla për të goditur për të shkatëruar gjithë Evropën, pra nuk është se do të duheshin shumë për këtë punë. Por bazat ushtarake në Europë, po themi. Absolutisht bëhet lla për bazat ushtarake. Do të kemi një parasysh që kur është lëshuar dje kjo raketë, Shtetet Bashkuara të Amerikës 30 minuta përpara lëshimit të raketës kanë njoftuar Shtetet Bashkuara të Amerikës. Për arsye se të kemi të bëjmë një raketë ndërkontinentale balistike dhe në momentin që kjo rrëshohet, Shtetet Bashkuara të Amerikës nëpërmjet sistemeve satelitore të tyre arrin ta kapin lëshimin e kësaj rakete dhe kur rrëshohet një raketë balistike, të krijohet ideja sikur Rusia do lëshoj bombë nukleare, sepse me këto raketa përdoren kryesisht për lëshimin e bombave bërthamore. Dhe për këtë arsye Rusia dje e ka njoftuar Shtetet Bashkuara të Amerikës 30 minuta përpara lëshimit që po lëshojmë një raketë balistike, por nuk është bërthamore. Pra është konvencionale, është me mbushje konvencionale në mënyrë që të mos e merr të Shtetet Bashkuara Amerikës sigurisht e bombë bërthamore dhe në të njëjtën kohë Shtetet Bashkuara Amerikës të lëshonin bombat e tyre, pra të mos shkonim në një konflikt bërthamor.
Dhe dje, po dje, Putini e ka bërë të qartë, dhe dalin deklaratë televizive duke thënë që në çdo kohë që do lëshojmë një raketë të tillë, neve do t'i njoftojmë edhe aleatët, edhe armisht 20 minuta përpara që ta boshatisin bazën të cilën ne do ta godasim në mënyrë që të mos shkaktojmë dëme në njerëz, as civil dhe as ushtarak. Por thjesht për treguar që neve godasim për arsye se edhe pse i njoftojmë përpara, nuk kanë kapacitete për të mbrojtur nga kjo raketë. Pra kjo tregon një superioritet ushtarak karshi gjithë perëndimit në këtë luftë që po ndodh. Po çfarë do bëj tani se kjo puna që Bideni lejoi përdorimin e Atakamsave u pasi, domethën futje në një fazë të re të luftës. Gjithashtu dhe Britania, po. Kjo është bërë për kjo përdorimi i kësaj rakete është bërë që detyroi Shtetet Bashkuara të Amerikës që të tërheqë specialistët e saj për mos të përdorur këto raketat Atakams. Pra, të vazhdoj lufta në formën konvencionale siç ishte me ato raketat Atakams me rrezet shkurtër veprimi që janë deri në 160 km, pra që nuk shkaktojnë dëme në territorin e brendshëm të Rusisë, por bien vetëm në territorin brenda Ukrainës, në atë territor që kontrollohet tashmë nga Rusia. Dhe duke qenë se ta specialistë që i përdorin këto janë specialistë që varen direkt në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra, pavarësisht se funksionojnë si kontraktor, të mos i përdorin për patjeve të urdhë që të mos lëshohen më raketa të tilla. Dhe në rast se nuk lëshohen, edhe Rusia nuk do lëshojë. Por ka një opsion që Rusia në rast se do të vazhdojë përdorimin e raketave Atakams me rrezet gjatë veprimi dhe raketave Shadow që kanë përdorur Ukraina si tot 3-4 ditë, atë Rusia mund godasi dy baza ushtarake që po përdoren si baza për si baza logjistike për të furnizuar Ukrainën me armatim dhe këto baza janë ndërtuar në Moldavi. Dhe Moldavia nuk është pjesë e NATO-s. Pra, çfarë do lloj goditje që Rusia të bëjë drejt Moldavisë, NATO nuk mund të ndërhyjë dhe nuk mund të aktivizojë nenin 5 dhe nuk do të quhet se ka goditur NATO, por ka goditur dy baza në Moldavi, të cilat janë baza që përdoren nga NATO, por duke qenë se ajo nuk është në NATO, atëherë automatikisht nuk e bën, nuk shkojmë drejt një konflikti bërthamor ose një konflikti luftës së tretë, po thjesht do të mbetet një konflikt rajonal në baza konvencionale. Pra, kemi arritur në pikën që çfarë mendoni se do bëj Perëndimi tani, sepse u pasi përshkallëzim lejimi i përdorimit të raketave nga Ukraina, ndërkohë patëm si kundërpërgjigje për herë të parë, jam dakord në kuptimin ushtarak të Rusisë të përdorimit të kësaj rakete interkontinentale. Në çpik të konfliktit jemi tani dhe çfarë mendon se do, domthonë, si do t'i kundërpërgjigjet Perëndimi? Unë nuk besoj që Perëndimi do të kundërpërgjigjet, për arsye se kundërpërgjigja vetme është një përshkallëzim i madh, pra përshkallëzimi i madh është përplasje me Rusinë. Pra tu nuk kemi ose shkojmë në një përplasje konvencionale me Rusinë, ose Perëndimi bën sikur nuk ka kuptuar dhe pa u ndjer nuk lejon përdorimin e raketave për arsye teknike të ndryshme. Dhe vazhdojmë kështu siç jemi në këto kushte që jemi. Deri sa të vijë Trumpi dhe pastaj të shohin se si palët do mund të merren vesh ose do mund të bisedojnë me njëra tjetrën. Pra kjo ka për të ndodhur, nuk është se mundrohet. Çdo lloj përshkallëzimi tjetër tashmë çon drejt në konflikt direkt ndërmjet NATO-s dhe Rusisë. Dhe në rast se do të kemi një kundërpërgjigje të Perëndimit në çfarëdo lloj forme tashmë ndaj Rusisë, ndaj këtij veprimi të Rusisë, pra bëhet llaf për kundërpërgjigje ushtarake, jo për kundërpërgjigje politike. Që mund të ishte politike, që mund të ishte dritan. Po një kundërpërgjigje ushtarake mund të ishte vendosja e trupave të NATO-s në Ukrainë dhe përballja e tyre me Rusinë ose goditja e ndonjë objektivi rus. Po pse? Fjala vjen, bomba të tilla nuk ka në, le të themi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo Europa, të cilat Europa mund t'i përdori përmes Ukrainës për të goditur në Rusi? Jo. Nuk ka ndonjë ekuivalent të kësaj bombe? Jo, nuk kanë ekuivalent të kësaj bombe asnjëra palë, përveç Rusisë. Pra Rusia dhe Shtetet Bashkuara kanë, por Shtetet Bashkuara edhe këto nuk është se i kanë me shumicë. Pra, sepse nuk janë bomba, nuk janë raketa të cilat janë prodhuar me shumicë, sepse është menduar që këto raketa do të përdoren vetëm për të goditur me mbushje bërthamore. Për këtë arsye, sasia e tyre nuk është shumë e madhe, pra është e limituar edhe në Rusi, edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk mund t'i lëshojnë këto raketa nga Evropa, sepse për t'i sjellë dhe për të kryer lëshimin e tyre nga Evropa ju duhet një lëvizje shumë e madhe e gjithë sistemit të tyre dhe do të merrte diku të rreth 4-5 muaj derisa të instalojë për të lëshuar të paktën 2 ose 3 copë, dhe jo më tepër. Por nga Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk mund të lëshohen drejt Rusisë, për arsye se do të kishim në konflikt të drejtë për drejtë midis Rusisë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Evropa nuk ka raketa të tilla, nuk ka asnjë raketë tjetër që ta tejkalojë këto ose të përgjigjet në të njëjtin nivel kësaj rakete.
Kështu që ne them që do të mbetet në këto nivele që jemi, pra Evropa e përshkallëzoi, Perëndimi përshkallëzoi, Rusia u përgjigj përshkallëzimit me një shkallë më lart, pra është njësoj si shiko, kemi të bëjmë me një lojë pokeri. Në poker dikush hedh dhe bën bluff, pra Perëndimi bëri një bluff. Çojnë atë dhe shikojnë më